veç du me më thoni gjot, du të ma kthesh këtë përgjigje, se është pytja mo e fort, e me këtë, me që i bërti vej, ta kthej përgjigje në realin. Du të ma kthesh, du shë hiqe. Okej. Okay. Kozak thot, me zi e kam prit, që ta shkruje këtë mesaj, thot, thua i gjerë, ash e vërtet, që ke bërë seks me Megi Pojanin. Jo, s'është e vërtetë. Po si ka qenë puna me këtë Megin, Megi Pojanin? Do të na tregosh. Megin e përshëndet shumë, ja o zamën, do më dhonë është thamëna që kanë. E ke me adres falso, Megi Pojanin, falso, nuk vinë me originale këto, kanë të verë. Jo, jo, e përshëndet Megin kështu se nështë ta e bën rekord diku shto, dhe Megin më pëlqen se për t'i shkon ma shkoll, i shkon s'jone. Se e ka një tru shumë që më bën me kesh, edhe është super real, bën qatë i bohët, edhe... Shumë pak prototipe më rëpë shpije. Jo, jo, nuk është, unë e njofë kështu, kam nejtë me to, do me thonë. Nuk a, pas ka, a, po që këtër. Jo, jo, unë e kom një sentë mi, për nuk qëtë këtë punën aspektin e femnave, nuk rajë kur. Me Megin nuk kemi pas kur lidhje intime, as lidhje dashnije ose diçka. Kemi pas vetëm kse nga cmime kështo jokes, edhe në ajgari kena bërshëm. Edhe e përshëndesu Megin shumë. Megin ka me përshëm shumë njetë. O vajim, unë të përshëndëroj pa fund Mozikun, është mreti i venit. Mozik, I love you, je mega lu. Ju të përshëndes dhe shumë ty, vllajim, je shumë me zemër. Faleminderit Gozak, i përshëndes krejt njerëz këtu që janë duna këshyrë, që na kanë përcjell, që na duruan deri tash. Faleminderit shumë. Edhe rrini tu na përcjell, rrini në risi, edhe i përshëndes krejt referat shqiptar. Leni notët onash, veç pa Gozak, po duni mesazh me. Po. Leni notët onash.